Jeni me Ditari në orës 9 në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan I shtetit konfirmoi se kanë dëshmi për aktivitetin korruptiv të Vangjushdakos. Matthew Palmer ju përgjigj zërit e Amerikës edhe nëse janë të shqetësuar se Rama mund të bëhet autokrat dhe duhen përsëritur zgjedhjet e 30 qershorit. Ilir Meta propozoi Recep Mejdanin si pasues të tij në presidencë duke përsëritur publikisht mundësinë e dorëheqjes. Meta ftoi Ramën në një takim në funksion të zgjidhjes së krizës. Ekzekutohet me breshëri plumbash në derën e banesës Feris Bardhi, shkak dyshohen aktivitetet e paligjshme jashtë vendit të 40 vjeçarit. Të nderuar shikues, mirëmëngjes, por I takojmë edhe ditën e sotme me Ditarin në orës 9 në A2 CNN. Në minutat në vijim do të keni mundësi të merrni të tjera informacione nga aktualiteti në vend dhe jo vetëm si këto. Persida Aslani braktis drejtimin e bibliotekës kombëtare pas 5 vitesh në detyrë. Rama emëron Piro Mishën në krye të këtij institucioni. Dwayne Johnson është aktori më I paguar në historinë e Hollywoodit. Sipas revistës Forbes, vetëm për muajt e parë të 2019-s, The Rock ka siguruar $90 milion fitime. Partizani barazoi 1-1 në fushën e Sheriff Tiraspol, por paraqitja e mirë dhe kontestimet për golin e kundërshtarëve nuk mjaftuan. Kampionët e Shqipërisë japin lam të mirë në Europa League me pengun se meritonin më tepër. Të nderuar shikues, me zhvillimet nga aktualiteti politik I orëve të fundit e nisim edhe këtë hapësirë të parë informative për sot. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan I shtetit Matthew Palmer foli edhe një herë për Shqipërinë në zërin e Amerikës, duke theksuar nevojën e ngritjes së institucioneve kryesore të drejtësisë dhe zgjidhjen e problemeve përmes tyre. Palmer ju përgjigj pyetjeve për korrupsionin e Vangjushdakos, pretendimet e opozitës sa e mbështet Ramën apo bëhet qeveria Rama autokrate dhe nëse Shtetet e Bashkuara mendojnë se zgjedhjet e 30 qershorit duhen përsëritur. Ja si u përgjigj zyrtari I lartë I Departamentit të Shtetit. E ndjekim. Matthew Palmer, zëvendës ndihmës sekretari amerikan I shtetit, konfirmoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pasur dëshmi të forta në lidhje me aktivitetet e korrupsionit nga ana e Vangjushdakos dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë frikë ta përdorin autoritetin me të cilin besojnë se mund të kontribojnë në procesin e luftimit të korrupsionit publik në Shqipëri dhe kudo. Shtetet e Bashkuara reagojnë ndaj sfidës së praktikës korruptive nga ana e atyre që janë në pozitën e besimit publik, tha Palmer. I pyetur nga zëri I Amerikës nëse janë të shqetësuar se qeveria e kryeministrit Rama po kthehet në autokrate pasi në mungesë të gjykatave kryesore nuk ka asnjë institucion që mund të kontrollojë Partinë Socialiste që zotron parlamentin, qeverinë qendrore, tashmë dhe lokale pas zgjedhjeve të 30 qershorit. Palmer tha se I shqetëson mungesa e gjykatës së lartë. Sipas nivelit më të lartë të gjykimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjykata Supreme, me gjasë zyrtari I lartë I Departamentit të Shtetit, në rastin tonë ka fjalën për gjykatën kushtetuese. Mendojmë se është shumë e rëndësishme që çdo sistem të ketë kontrolle dhe ekuilibrat e duhur, në mënyrë që të ketë përgjegjësi, transparencë dhe respekt për sundimin e ligjit. Ne ja kemi shtruar këtë çështje kryeministrit Rama, siç kemi bërë me paraardhësin e tij dhe siç do të bëjmë edhe me pasardhësin e tij, thot Palmer, ndërsa thekson se po ashtu, Shtetet e Bashkuara nuk po mbështesin kryeministrin Rama, nuk po mbajnë anë në mosmarrveshjet politike të Shqipërisë. Ajo që ne po mbështesim është sundimi I ligjit, mbështesim institucionet shqiptare dhe ne do të dëshironim që mosmarrveshjet politike në Shqipëri të zgjidheshin përmes këtyre institucioneve e jo përmes ndërhyrjeve nga jashtë. Nisur dhe nga vlerësimi kritik I Josip Odir për 30 qershorin se shqiptarët nuk bën një zgjedhje kuptimplot, pyetjes këmbgulse nëse duhen përsëritur zgjedhjet lokale, Palmer I përgjigjet duke thënë se ekzistojnë shqetësime dhe rezerva reale në lidhje me vetë zgjedhjet dhe përgjigjet e duhura për këtë do të duhet të vinë nga institucionet shqiptare. Edhe më herët zëvendës ndihmës sekretari amerikan I shtetit është shprehur se gjykata kushtetuese është ajo që vendos për vlefshmërinë e zgjedhjeve të 30 qershorit.
Në kulmin e krizës politike, presidenti Meta edhe njerë thot se është i gatshëm të jap dorëheqjen, por me kusht që vendin e tij ta zërë Recep Mejdani. Meta përsëriti një ftesë publike për takim me kryeministrin Edi Rama për gjetjen e një zgjidhjeje për krizën politike. Para largimit me pushime, Ilir Meta lëshoi thirrjen e fundit që politika të dialogojë për zgjidhjen e krizës. Unë ftoj edhe një herë kryeministrin Rama që të reflektoj, të mos pengoj zbatimin e dekretit për datën 13 tetor, ftoj KQZ-n dhe gjithë institucionet tjera të mos vazhdojnë në palishmëri, ftoj të gjithë forcat politike që duan të marrin pjesë në zgjedhje vendore, jo ato që s'duan, që të regjistrohen. Në pritje të këtij reflektimi, Meta bëri një hap pas në kërkesën për trepalëzgjedhje, duke përjashtuar ato parlamentare në 13 tetor, por bëri një hap para në gatishmërinë për të lënë zyrën e presidentit. Presidenti është edhe më i hapur, në rast se kërkon kryeministri, të lërë edhe detyrën e presidentit, gjithmonë duke konkuruar në 13 tetor përpara qytetarëve shqiptar, por vetëm një kusht, pra që të mos jetë president në fushat, vetëm një kusht që në këtë zyrë të vijë njeri me shumë integritet dhe që nuk e ha shantazhin dhe presionin, shumë siç është profesor Recep Mejdani. Presidenti këmbgul se 13 tetori është vetmja datë e ligjshme e zgjedhjeve. 30 qershorin nuk mund ta rikthejë sipas tij as gjykata kushtetuese. Askush nuk duhet të ketë iluzione se çdo vendim i gjykatës kushtetuese kur të bëhet funksionale në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fuqi, mund të jap legjitimitet 30 tetorit. 30 e ka mendim të tetorit, 30 të qershorit. Për arsye se dekretet e presidentit janë në fuqi, si ato për shfuqizimin e 30 qershorit, si ai për zgjedhjet e 13 tetorit, pra flasim për zgjedhjet vendore. Në komunikimin me gazetarët përsëriti disa herë merakun se shtatori do të jetë shumë vonë për zgjidhjen e krizës. Po ja afrohemi kundër kohës. Unë jam nga dishmëri 24 orë për dialog. Edhe unë do bëj ca pushime, janë 30 minuta larg nga Tirana dhe maksimumi 30 minuta larg nga Kuksi. Fillimi i muajit shtator mund të sjellë nisjen e negociatave mes palëve politike me ndërhyrjen e faktorit ndërkombëtar. Sipas analistit Afrim Krasniqi, 2 delegacione të rëndësishme do ta vizitojnë Tiranën për të ndërmjetësuar mes palëve në shtator. Bashkë me gushtin, veç vapës mund të iki edhe kriza politike. Fillimi i shtatorit pritet të sjellë nisjen e negociatave mes mazhorancës dhe opozitës me ndërhyrjen e faktorit ndërkombëtar. Analisti Afrim Krasniqi paralajmëroi në studion e A2 CNN se 2 delegacione të rëndësishme do të vizitojnë Tiranën për të ndërmjetësuar mes palëve. Në shtator palët do ndëshojnë të gjithë dhe do jenë detyruar ndëshojnë. Dhe në fillim të shtatorit pritet në Shqipëri që të ketë paktën 2 delegacione ndërkombëtare, të cilat do mundohen të negociojnë në mënyrë informale dhe pastaj në mënyrë publike për zgjidhur krizën politike. Po ndallim nga negociatat e tjera të cilat janë bërë nga individ caktuar, pritet që këto negociatat jenë ndoshta edhe më publike. Kancelarisë kryesore të përfshira tashmë në trajtimin e krizës politike në Shqipëri, përveç palës amerikane janë shtetet kryesore të Bashkimit Evropian. Dhe kur themi shtetet kryesore, është gjithmonë vëmendja është në Berlin, ku palet deti ku kanë edhe pikën e takimit dhe pikën e ndarjes midis tyre. Analisti Afrim Krasniqi shpjegoi se insistimi i ndërkombëtarëve që të ndërhyjnë për zgjidhjen e krizës lidhet me faktin se në janar të 2020-s Shqipëria do të marrë presidencën e radhës së OSBE-s. Nuk mundet as Berlini, as Franca, as Londra të pranojnë që Shqipëria të drejtojë OSBE-n kur Shqipëria është në krizë. Presidenti Meta i kërkoi edhe përmes një letre OSBE-s të negociojë për zgjidhjen e krizës në vendin tonë, por siç konfirmoi 2 ditë më parë, nuk ka marrë ende përgjigje.
Sa ka që CNN ka kontaktuar me institucionin e kryeministrisë, por edhe me Partinë Demokratike lidhur me mundësinë e negociatave në muajin shtator. Burime nga kryeministria thanë se nuk pritet të ketë delegacion ndërmjetësues dhe as nuk ka asnjë negociat që bëhet nga të huaj. Nga ana tjetër, burime pranë seris blu i thanë A2 CNN se presin që në shtator Tiranën ta vizitojë një delegacion i rëndësishëm me përfaqësues nga Bundestagu gjerman. Javën aktive të politikës do të mbyllim me analizën e producentes tonë të politikës, Merita Hakle, e cila tashmë është bashkuar me ne në studio. Merita, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirë se u gjej. Duke se këtë javë intensive, e cila është me deklarata, mesazhet shumë të drejtuar gjitha palëve politike, mund ta mbyllim me një rrezë të rëndësishëm i cili vjen nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Është zoti Palmer, i cili në fakt ka pasur mundësi ta shijojë krizën edhe nga afër gjatë vizitës së tij në Tiranë, i cili vjen me disa mesazhe të rëndësishme nga zëri i Amerikës për Shqipërinë. Si tu duken sinjalet që çon zoti Palmer, i cili duket se e shes zgjidhjen vetëm brenda institucioneve, duke treguar edhe një distancim të Shteteve të Bashkuara. Në fakt, ajo çfarë kemi parë këtë javë nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë qenë lëvizje konkrete dhe të forta. E para është vendimi i Departamentit Amerikan të Shtetit për të shpallur në ngrata Vangjush Dakon për shkaqe të korrupsionit të madh që zoti Dako mund të ketë kryer dhe i ndalohet hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ish kryebashkiakut të Durrësit dhe familjes së tij, dhe së dyti janë mesazhet që zoti Palmer dha përmes zërit të Amerikës. Në fakt bie në sy tek intervista pyetjet e forta që zëri i Amerikës konkrete dhe të drejtë për drejta që bën referuar situatës në Shqipëri për të kërkuar përgjigje nga zyrtari i lartë amerikan i Departamentit të Shtetit. Janë pyetje të cilat flasin për mundësinë e kthimit të kryeministrit Edi Rama në autokrat për shkak se tashmë nuk ka asnjë institucion që mund të ketë rolin e kritikuesit, rolin e denoncuesit nga brenda institucioneve dhe të kontrolluesit të qeverisjes. Dhe si i tillë pyet zëri i Amerikës, a janë të shqetësuara Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kjo mungesë institucionesh kontrolli mund të krijojë një qeveri të Edi Ramës autokrat, sikundër ka pyetje të tjera nëse duhen përsëritur zgjedhjet, pyetet 2 herë më këmbgulje zoti Palmer nëse duhen përsëritur zgjedhjet për shkak se jo vetëm vëzhguesit e Odirit, por edhe vëzhguesit amerikan gjatë 30 qershorit kanë konstatuar që procesi zgjedhor nuk ishte një proces i mërfill zgjedhor që u jepte qytetarëve shqiptar mundësinë për të bërë zgjedhjen e tyre, alternativën e tyre. Pra një zgjedhje kuptim plot, siç shprehur dhe Odiri dhe siç zoti Palmer në fakt i referohet edhe asaj që Odiri ka deklaruar. Sikundër kemi pyetje edhe lidhur me pretendimet e opozitës që në fakt deklarimet deri të tanishme të zotit Palmer i ka konsideruar si deklarata që shkojnë në favor të kryeministrit Rama, dhe në këtë rast zoti Palmer ka sqaruar që Shtetet e Bashkuara nuk mbështesin kryeministrin, Shtetet e Bashkuara mbështesin veprimin në institucione, duke i dhënë një mesazh edhe kryeministrisë, por një mesazh edhe opozitës. Një mesazh që zoti Palmer e ka dhënë që në pranverë që opozita nuk duhej të kishte braktisur parlamentin, nuk duhej të kishte djegur mandatet, por duhej të kishte kërkuar zgjidhjet për të gjitha pretendimet e veta brenda institucioneve. Dhe siç kemi parë, në këto lëvizje të javës së fundit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë një konfirmim të plot të pretendimeve të opozitës lidhur me akuzat e saj të vazhdueshme ndaj Vangjush Dakos, si të përfshirë në krim elektoral, në korrupsion. Ne këto i kemi parë, akuzat e opozitës i kemi parë përgjimet e dala nga Bildi, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosën pikërisht ditën kur u konfirmua kryebashkiakja e Durrësit për të publikuar edhe lajmin që tashmë Vangjush Dako është me dyshime të forta dhe me dëshmi që Shtetet e Bashkuara i kanë si një njeri korruptuar, dhe si i tillë jep sinjale ndaj Shqipërisë, ndaj institucioneve shqiptare, si i tillë duhet parë edhe në vendin tonë. Këto janë mesazhet kryesore që na vijnë nga Amerika dhe kemi theksuar edhe në transmetimet tona që vijnë si mesazhe të balancuara, si mesazhe që i mshojnë frymës së veprimit në institucione dhe të ngritjes së institucioneve që ndëshkojnë krimin dhe korrupsionin në vendin tonë, me fokus tek zyrtarët e lartë.
të balancuara, por ashtu siç i takon modelit të politikës amerikane, edhe përgjigjet e zotit Palmer kishin krejtësisht tone diplomatike. Në adresim të dyja palëve, a pritet që kjo të ndryshojë diçka rreth refleksionit të palëve politikës shqiptare, pavarësisht se mesazhi është i dhënë në distancë? Shiko, Shtetet e Bashkuara të Amerikës mesazhet e tyre japin, veprimet diplomatike i kanë, por i kanë mshuar shumë fakti që zgjidhja duhet vijë nga brenda. Duhet jenë palët në Shqipëri që duhet ulen në bisedime, duhet të zgjedhin rrugë institucioneve pa kushte ekstreme. Pra, nëse opozita thotë që duhet të largohet Edi Rama dhe unë kështu shkoj në zgjedhje, hyj në institucione, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kërkuar që të evitohen kushtet ekstreme që pengojnë edhe uljen e parë, sinjalet e para që mund të veprohet për negociata në vijim. Në mënyrë të vazhdueshme edhe gjatë pranverës dhe vazhdon edhe pas 3 qershorit flitet për mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme, por a do ketë zgjedhje të parakoshme dhe kur do të jenë zgjedhjet e parakoshme, do jenë para 18 tetorit, kur ne presim një zgjidhje, ose një negociat, ose një marrëveshje para 18 tetorit, kur ne presim një sinjal nga Bashkimi Evropian nëse do të hap negociatat e antarësimit. Kemi një dekret që presidenti i Republikës ka ngul fort që të zbatohet pra për zgjedhje. Opozita po flet së fundmi për zhvillimin e zgjedhjeve parlamentare dhe lokale me 13 tetor, por a do të jetë ajo gati? Sikundër kemi një deadline të fort që është jo vetëm institucional, jo vetëm kombëtar dhe ndërkombëtar, por është një sinjal i fortë moral marrja e kryesisë së OSBE-s nga ana e Shqipërisë. Është një ngjarje që ne kemi pritur për vite me radhë dhe kemi këmbgulur që ta kemi këtë kryesi të OSBE-s dhe vjen në momentin kur ne kemi krizë të theksuar politike në vend, kur opozita nuk është në institucione, opozita kryesore, dhe kur kemi bërë zgjedhje të diskutueshme në 30 qershor. Dhe si i tillë, si mund të marrë Shqipëria kryesimin e OSBE-s në kushte të tilla. Nisur nga këto, është krijuar atmosfera që me nisjen e sesionit të ri, me zgjedhjen e edhe institucioneve të reja nga ana e Bashkimit Evropian që monitorojnë edhe Shqipërinë, pasi edhe delegacioni parlamentar i Bashkimit Evropian do duhet të riformatohet i tëri, veprimet nga ana e Gjermanisë dhe nga ana e Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe vet OSBE-s, presin për të parë sinjale ndërkombëtarësh, ndikim nga ana e tyre për të bërë një zgjidhje të krizës në Shqipëri, edhe në qoftë se ndikimi i tyre do të bëjë që palët ta zgjidhin vetë krizën. Ndoshta mund ta shohim dhe anën pozitive të kësaj medalje, mund të jetë një piknisje, një stimul edhe marrja e kryesimit të OSBE-s në muaj janar që ne të dalim nga kriza dhe ta presim jashtë krizës OSBE-n. Do të presim për të parë se si do të zhvillohet gjithçka. Zgjidhjen po e kërkojnë të gjitha palët. Tashmë mënyra se si do të vijë ajo zgjidhje dhe si do të jetë kostoja e secilës palë në opinionin publik tek mbështetësit e tyre ngrej dilema dhe zgjat në një farë mënyre edhe ndërtimin e një strategjie nga forcat politike, kryesisht e opozitës, e cila e humbi betejën e parë të 30 qershorit, pra duke deklaruar që nuk do të kishte zgjedhje me 30 qershor, zgjedhjet me 30 qershor u bën pavarësisht të mënyrës se si ato shkuan dhe kritikave edhe të vetë vëzhguesve kryesor atyre të OSBE Odirit, dhe tashmë si do ta ndërtojë opozita strategjinë e saj për të shkuar në tryezë me Edi Ramën, kryeministër, kryetari i Partisë Socialiste, por Edi Rama është emri që përmbledh të dy këto institucione, dhe nëse do të pranoj të ulet pra me Ramën kryeministër dhe më pas për të gjetur një mundësi marrëveshje, ndoshta edhe për të krijuar atë periudhën tranzitore të një qeverisje që përgatit vendin për zgjedhje. Do të presim për të parë, por palët aktualisht janë shumë larg, pavarësisht se ka edhe përpjekje ndërkombëtarësh për të eksploruar, le të themi, piketa që i bashkojnë të dy palët, i koordinojnë ato për t'i çuar drejt një zgjidhje. Merita, aktori që ka marrë pothuajse të gjithë protagonizmin e skenës politike në javët dhe ditët e fundit është pa diskutim presidenti i Republikës Ilir Meta. Ka pasur komunikime të shumta, adresime me gazetarë për klasën politike, si e lexove kërkesë ofertën e djeshme të fundit të presidentit të Republikës, që kryesisht i drejtohej si refleksion kryeministrit Edi Rama. Kishte edhe një lloj alternative për dorëheqjen e tij dhe një alternativë për emrin që mund ta zëvendësonte zotin Mejdani.
Zoti Meta ka qenë aktiv veçanërisht që prej fillimit të qershorit me aktin e tij të fortë të anullimit të datës 30 qershor për zgjedhjet dhe më pas veprimit të mazhorancës totalisht me indiferencë ndaj veprimit dhe dekretit të presidentit dhe për më tepër po me të njëjtën indiferencë po pret edhe 13 tetorin kryeministri Rama dhe qeverisja, ndërkohë që në terren rotacioni në bashkitë e djathta me të majta apo kryhet, pavarësisht disa rezistencave që më shumë duken simbolike se sa ato që u paralajmëruan që të ndodhnin. Presidenti është aktiv duke kërkuar edhe në rolin e tij si kryetar shteti, duke kërkuar që të ul palët në tryezë. Janë parë veprimet e tij shpeshherë edhe të orientuara si mbështetje qartazi të opozitës. Megjithatë, dje presidenti Meta kishte një thirrje të përbashkët, jo vetëm ndaj kryeministrit Rama, por edhe ndaj kryetarit të opozitës. Kishte një frazë zoti Meta në komunikimin e tij me gazetarët ku thoshte opozita ka përgjegjësi historike për situatën ku ne ndodhemi sot. Edhe siç duket edhe presidenti Meta, por ka lëvizje edhe artikulime nga ana e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndoshta edhe në aleatët e tjerë të Partisë Demokratike që duhet hedhur hapi drejt një tryeze me Edi Ramën. Pavarësisht se si tjetë ajo, por edhe të përballën me Edi Ramën në sitje. Për të hequr këtë lloj paragjykimi, për ta përjashtuar Kashi opozitës, sikur e ka kompleksuar së fundmi. Kjo veçanërisht u pa në periudhën para 30 qershorit, pasi veprimet e opozitës ishin të forta, protestat ishin të forta, ndërkohë që protagonizmi i Ilir Metës u bë arriti kulmin dhe nga një betejë Rama-Basha u kthyem në një betejë Rama-Meta, e cila po vijon, ndonse tonet e të tre protagonistëve, të zotit Rama, zotit Meta dhe zotit Basha janë të ulura në krahasim me periudhën para 30 qershorit. Nëse mund t'i cilësojmë si tone vere, për t'i paraprirë një sezoni dhe një betejë të ngjeshur nga shtatori e në vijim, gjithsesi ne presim për të parë se ku do t'jetë Lulzim Basha me kërkesat, me kushtet e tij, me alternativën për zgjidhje, nëse do të ketë një reflektim në tërheqje dhe si do të qaset kryeministri Edi Rama, i cili deri tani nuk ka ofruar një mundësi publike, një alternativë, një qasje ndaj opozitës që unë ofroj këtë dhe këtë në mënyrë që të ulemi në tryezë dhe hajde t'i zgjidhim. Deri tani deklarata e kryeministrit Rama ka qenë po jam i hapur për dialog dhe opozita të vijë dhe të ulet. Po jo se ka një perceptim publik që kryeministri Rama po e kërkon me ngulm opozitën në tryezë për të dhënë një zgjidhje që në fakt vendit i duhet. Ftesë për tryezë, pa alternativa, pa kushte të cilat tashmë opozita i quan të panegociueshme. Megjithatë, merita ka qenë në koherencë të plot me gjitha zhvillimet politike. Kur jemi tek aksioni dhe qëndrimet e opozitës bashkuar, duke filluar me Partinë Demokratike, a arrin të dallosh element diferencues para dhe pas 30 qershorit dhe aktualisht pozicionimin e PD-s karshi partive të tjera aleate të opozitës kur flasim sidomos për 13 tetorin? Ka element të diferencues në ato që 13 tetori konsiderohet si një dekret i presidentit e Republikës dhe për inerci, opozita duke njohur anullimin me dekret të zgjedhjeve të 30 qershorit, sigurisht që do njoh dekretin e 13 tetorit, por a është opozita gati për të shkuar në këtë 13 tetor? Ne kemi pasur artikulime të ndryshme edhe me të ftuarit tanë në studio që nuk janë në kushtet për zgjedhje me 13 tetor për të përmbushur ato kërkesa që opozita ka parashtruar. Pra që nga ndryshimi i kushtetutës në shumë aspekte të saj deri në rikonceptim të mënyrës se si mund të jetë parlamenti me 2 dhoma, me senat, si mund të rikonceptohet zhvillimi i referendumeve në vend apo i zgjedhjeve në mënyrë, më thënë janë një numër kërkesash të parashtruara para 30 qershorit nga ana e kryetarit të opozitës që nga shtatori në tetor a do mund të implementojnë një marrëveshje dhe në ligje në mënyrë që ne do të mund të bënim zgjedhje pra për 13 tetorin. Megjithatë, 13 tetori është një datë për të cilën Partia Demokratike është duke u përgatitur në strukturat e saj. Pra,
në çdo rast, çfarëdo që ndodh, Partia Demokratike po përgatit strukturat e veta që do shkojnë në zgjedhje, në mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme, kurdo që të shpallen ato. Partia Demokratike nuk mund të merret më me retorikën dhe me kërkesa dhe me kushte, sepse mund të iken edhe një palë zgjedhje dhe ajo përfundimisht është që tani është impresionin se opozita është konfuze, apo po i paraprin shtatorit dhe tetorit ku mund të ketë zhvillime që mund ta ndryshojnë tërësisht kursin e politikës? Ka deklarata që nuk janë të qarta, qoftë edhe nga ana e kryetarit të opozitës, nëse e shohim në takimet me strukturat e veta gjatë këtyre ditëve, nuk janë deklarata që të flasin qartë që Partia Demokratike shkon apo nuk shkon në zgjedhje me 13 tetor. Shkon për zgjedhje parlamentare dhe për zgjedhje vendore bashk, shkon vetëm për zgjedhje parlamentare dhe më pas bën zgjedhje vendore, këmbgul që të anullon fillimisht të zgjedhjet vendore dhe më pas të shkojë drejt zgjedhjeve parlamentare. Pra, ka një paqartësi në kursin e pas 30 qershorit se si do të shkohet dhe ndoshta është duke u ndërtuar si një strategji, duke pyetur strukturat, duke pyetur aleatët dhe eksponent brenda Partisë Demokratike se si mund të shkohet në sezonin e vjeshtës. Është një parti politike kryesore në vend që është absolutisht jashtë institucioneve dhe ku është forca e saj nëse ti nuk je në institucione, si diktohesh ti nëse nuk je në institucione. Prandaj edhe aleatët kanë filluar të artikulojnë qëndrime që të shkohet në zgjedhje edhe me Edi Ramën, madje i artikulojnë idenë që mundja e Edi Ramës në zgjedhje është një fitore më e madhe e opozitës se sa fitoria e zgjedhjeve pa Edi Ramën. Sigurisht, ajo çfarë kërkojnë të gjithë është realizimi i kushteve për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dhe kjo është piketa që pastaj i mbledh të gjithë palët në edhe këndvështrime që mund të jenë oponente brenda Partisë Demokratike, por edhe aleatët e Lulzim Bashës që në zgjedhje që nuk garantohen si të lira dhe të ndershme nuk mund të shkohet. A është kjo një retorik që po përdorin aleatët për të bindur zotin Basha? Që nga momenti i djegjes së mandateve, që ishte një veprim ekstrem, që i lançuar publikisht nga ana e zotit Basha, pa pyetur fillimisht strukturat apo aleatët, edhe por më tepër pa pyetur ndërkombëtarët, për çfarë ndërkombëtarët u shqetësuan shumë më tej, është një moment që ata i bërë aleatët dhe të gjitha ata që mund të shifnin me skepticizëm djegjen e mandateve, por edhe veprimet të tjera në vijim, bën që, kemi këtë linjë, nuk trajtojmë, i qëndrojmë kësaj devize të shpallur nga ana e kryetarit të opozitës, i cili në veprime në tërësi që nga 2013 kauzat e tij kanë rezultuar të drejta, pavarësisht të vështirësive për të ndjekur pengesave, problemeve të shumta, dështimeve të her pas hershme, por në finale kauzat e opozitës nga ndarja administrative, nga dekriminalizimi, nga mënyra e implikimit të administratës në masa ekstreme në ndikimin në procesin zgjedhor, presionit të qeverisë mbi administratën që të përfshihet në procese zgjedhore. Pra janë artikulime që opozita i ka mshuar dhe provohen ditë pas dite dhe së fundmi ne kemi vënë gjysh dakon të shpallur në ngrata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës pikërisht për situata të tilla. Megjithatë, ajo çfarë duhet të ketë opozita tashmë është jo vetëm të shpall atë program që ne ja dim pak a shumë Partisë Demokratike se si do të rikthej taksën e shesh, se si do të përgjysmoj taksa, se si do të sillet me biznesin e vogël, me tatimin mbi vlerën e shtuar. Pra janë alternativa që ne për vite me radhë dim nga ana e zotit Basha, po si do të risjellë ai në vëmendjen e opinionit publik, a mjafton të thuash vetëm do anulloj këtë koncesion, do anulloj këtë partneritet publik-privat, do heq traun në rrugën e kombit, do bëj këtë, duken si deklarata më shumë populiste që të rikthej në vëmendje deklaratat populiste me të cilat Edi Rama erdhi në pushtet në 2013. Pra duhen platforma konkrete? Platforma konkrete dhe të artikuluara në mënyrë të detajuar jo vetëm në aspektin ekonomik, por edhe si do ndikohet në shoqëri, si do ndikohet në media, si do ndikohet në kulturë. Si pakti që arritën me aleancën për mbrojtjen e teatrit. Edhe opinioni publik nuk vë në pikpyetje
kauzat e Lulzim Bashës, akuzat për korrupsion, vetë sulmi i Lulzim Bashës dhe i opozitës ndaj politikës së qeverisë për dhënje të veprave publike përmes partneritetit publik-privat, nuk është vetëm sulmi i opozitës, është shqetësim i Bashkimit Evropian, është shqetësim i Fondit Monetar Ndërkombëtar. Pra, janë kauza që provojnë si të vërteta, por mënyra se si opozita do të ndikojë në opinionin publik duke shkuar në zgjedhje dhe duke fituar besimin e shqiptarëve, presim për të parë se çfarë qartësie do ketë në vijim. Merita, në sekondat e fundit, a do t'jetë gushti pushime edhe për politikën? Zoti Meta tha që po merrte pushimet, kryeministri Rama bëri përmbylljen le të themi të zakonshme që ndodh çdo fund sesioni me atë konferencën për shtyp dhe me përgjigjen ndaj interesit të gazetarëve. Zoti Basha ndodhet në terren, ai ka deklaruar që nuk ka pushim për opozitën dhe në fakt me delegime që u bën në korrik të gjithë janë në terren në zonat e caktuara duke punuar me strukturat, megjithatë aktiviteti duket në rënje dhe më tepër betejë do bëhet në rrjetet sociale në Facebook. Unë të falenderoj për analizën e detajuar që ke sjellë çdo të premte në studion e Ditarit. Faleminderit. Ndërkohë, Xhelal Mziu thotë se do të vazhdojë të drejtojë Bashkinë e Kamzës deri në 13 tetor, ditë e cila sipas tij do të jetë gara e vetme legjitime. Në një intervistë për Radio CNN ai deklaroi se nuk do të ketë dhe do t'i lërë në mes investimet e nisura gjatë mandatit të tij, duke mos pranuar si zëvendësues kundërshtarin e tij socialist. Pavarësisht vendimit të gjykatës së Tiranës, e cila nuk e legjitimoi si palë në proces, Xhelal Mziu vazhdon të firmos nga zyra e tij vendime që lidhen me bashkinë që drejtoi prej 12 vitesh. Sa të kaloj ca letra dhe mund shkon se kam disa investime, disa rrugë që po asfaltohen. Rrugët këtu sigurisht që nuk kanë qenë të kalueshme, apo jo? Jo, nuk që s'kanë qenë kalueshme, po s'kanë qenë rrugë. Shumica prej tyre kanë qenë kolektore. Është bërë një investim i dyfish sepse është bërë tubacioni i ujrave, po themi, pastaj është kthyer në taban rrugë dhe në rrugë. Sa rrugë të tilla janë duke u bërë aktualisht në Bashkinë Kamës? Vetëm në buxhetin e këtij viti janë 167 rrugë dhe janë dhe diku rreth 70 rrugë tjera të vitit kaluar, të cilet akoma s'kanë përfunduar. Do vazhdoj qeverisja e qytetit. Nuk besoj që është legjitim personi i cili mund të vitë tek bashkia, sepse nuk s'ka patur zgjedhje. Zgjedhjet janë me datë 13 tetor. Atëherë Xhelal Mziu do vazhdoj të jetë kryetari i Bashkisë së Kamzës? Normalisht po. 167 rrugë që po punohet intensivisht, mesatarisht në ditë po asfaltohen 2 deri në 3 rrugë, 5 rrugë. Dhe çfarë thotë që nuk ka lagjet qytetit Kamzës që s'po punohet. Pas një mbledhje me dyer të mbyllura më 24 korrik, me kryetar të bashkive të papërfaqësuar në zgjedhjet e 30 qershorit, kreu i demokratëve do të deklaronte. 30 qershori është nul, kryetari i bashkisë është Xhelal Mziu, kryetari i bashkisë do jetë Xhelal Mziu. Këto makineri të Bashkisë së Kamzës do të vazhdojnë të hedhin asfalt mbi rrugë të pashtruara, prej 20 vitesh të pashkelura dhe të pamundura për qytetarët dhe banorët e kësaj zone. Kryetari i Bashkisë së Kamzës bëri një premtim, do të shkojë deri në fund investimit. Për Radio CNN nga Kamza, Andruan Allabani. I rikthehemi zhvillimeve në aktualitet, një 40 vjeçar i quajtur Feris Bardhi u ekzekutua me breshëri automatiku në derën e banesës së tij në Durrës. Pas vrasjes, policia gjeti një mjet të djegur që dyshohet se u përdor nga autorët e krimit. Qyteti i Durrësit është tronditur këtë të njëjtën në mes të ditës nga një atentat tipik mafioz. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në lagjen numër 18, ku është ekzekutuar në derën e banesës së tij 40 vjeçari Feris Bardhi, babai 2 fëmijëve. Dëshmitarët okulare janë shprehur se Bardhi është thirrur të dalë në derën e jashtme dhe më pas është qelluar me breshëri automatike nga persona që ndodheshin në një makinë e cila është larguar më pas me shpejtësi nga vendngjarja. Personat të rastit janë përpjekur ta ndihmojnë 40 vjeçarin duke e transportuar në spital, por nuk ka mundur dot t'i mbijetoj plumbave që ka marrë në pjesë të ndryshme të trupit. Ndërkohë policia ka ngritur një grup të posaçëm hetimor për këtë ngjarje dhe ka deklaruar se ka identifikuar personat e implikuar në këtë atentat, por nuk i ka bërë publike emrat e tyre dhe as motivet.
Të dhënat paraprake flasin se 40 vjeçari jetonte jashtë vendit dhe vinte shpeshherë në Shqipëri ku kishte edhe familjen, dhe dyshohet se shkaki i atentatit mund të jenë aktivitete të palishme të zhvilluara jashtë vendit. Policia sekuestroi 1.5 milion euro pasuri të ish-kreut të Luiznit për Tiranën. Ferdinand Shehu procedua në gjendje të lirë për pastrim parash. Vetë Shehu pretendon se parat kanë ardhur nga shitja e një hoteli në Tiranë. Policia sekuestroi 1.5 milion euro pasuri të ish-drejtorit të Luiznit për Tiranën Ferdinand Shehu. Policia njoftoi se Shehu kohët e fundit nëpërmjet një banke të nivelit të dytë kishte tentuar transferimin e 1 milion eurove jashtë vendit me justifikimin për investime financiare, ndërkohë 500.000 euro të tjera i kishte vendosur në depozit me afat. Sipas bluve, shuma e përfituar është e dyshim, donse Shehu pretendon se ajo vjen si rrjedhoje shitjes së një hoteli në afërsi të rrugës Fortuzi në kryeqytet. Operacioni i koduar investimi bëri të mundur bllokimin e eurove, ndërsa Shehu dyshohet se ka konsumuar veprat penale të pastrimit të parave. Në vitin 2011, periudhë që akuzohet dhe nga policia, Ferdinand Shehu u shkarkua për mungesë të integritetit moral. Argumenti ishte fshehja e të kaluarës së para vitit 1992, ku sipas Luiznit ai kishte punuar për 4 vite hetues, efektiv në Ministrinë e Rendit Publik të dhëna këto që nuk i kishte deklaruar. Piero Misha është drejtori i ri i Bibliotekës Kombëtare. Vendimi është miratuar ditën e djeshme në mbledhjen e Këshillit të Ministrave të datës 31 korrik. Emrimi i Piero Mishës vjen vetëm një muaj pas dorëheqjes së Persida Aslanit, e cila qëndroi në krye të këtij institucioni për 5 vite. Aslani është kthyer sërish profesionit të saj të mësimdhënies në Universitetin e Tiranës. Pesë ditët e para të muajit gusht janë përcaktuese për të ardhmen e maturantëve. Ata do të zgjedhin degët dhe orientimin e tyre në universitete. Procesi i aplikimit bëhet online dhe pranë shkollave. Sa i takon maturantëve që nuk arrin pragun e notës mesatare 6.5, ata kanë mundësi të ndjekin shkollat e larta profesionale 2 vjeçare. Përveç se e nxehtë, Stina e verës është edhe më ngarkuara për maturantët. Në ditët e para të gushtit duhet të përzgjedhin degët për të vazhduar studimet e larta. Plotësimi i formularit bëhet online dhe nga çdo vend ku ndodhen të rinjt, por një pjesë e tyre nga pasiguria dhe për të mos u ndikuar nga prindrit, kanë zgjedhur të konsultohen me mësuesit në shkolla. Kam prerje për tek ekonomiku, por ishte diçka e vështirë, ishte përfundimtare. Ekonomiku, preferenca e parë ishte dëshira juaj apo e prindërve? Jo, e imja. E kisha, domethënë kam pas që ka shumë kohë ekonomiku. Po prindrit çfarë ju thonë? Prindrit si gjithmonë duan që të kesh prerje të mëdha për mjekësi, inxhinieri. Ndihesha më e sigurt pranë zyshave, sepse zyshat na ndihmuan, na dhanë disa sugjerime për edhe për pikët sa mund të arrijmë, edhe për degët, edhe për punën që të zëmë në të ardhmen. Edhe kjo më thosë se ishte më e mirë si. Cila ishte preferenca e parë? Preferenca e parë ishte mjekësia, më pas vinte ekonomia. Nga 1 deri në 10 deg mund të përzgjedhin maturantët në formularin e aplikimit. Ky proces do zgjas deri në 5 gusht. Kreu i rrjetit akademik Arian Xhelaj u bën apel të rinjve që të bëjnë mirë llogaritjet para se të vendosin për të ardhmen e tyre. Brenda portalit i shfaqen edhe të dhëna që kanë të bëjnë me maturën, notën mesatare, pjesën e provimit maturës shtetërore, kështu që ai mund të shikojë edhe pak a shumë për llogarisë degët të cilat i përshtaten atij mbas rezultateve që ka pasur. Ndërsa maturantët që nuk arrin pragun e notës mesatare 6.5 kanë mundësi të zgjedhin shkollat e larta 2 vjeçare profesionale. Degët e tyre janë më të kërkuarat nga tregu i punës, si brenda ashtu dhe jashtë vendit. Masivisht teknike, elektronik, informatik, degë mekanike, po dhe programe tjera që gjenden jetën e përditshme, që përgatisin profesionistë mirë. Ne Shqipëria për këto ka nevojë. Në 2 shtator universitetet do të shpallin listën e kandidatëve fitues. Për vendet e mbetura bosh do të ketë edhe 2 raunde të tjerë për maturantët që nuk kanë fituar asnjë degë në universitete ose pretendojnë një shkollë më të mirë se ajo që arritën në fazën e parë.
Ka arritur në mbi 26.000 numri i bizneseve debitore ndaj tatimeve mbi të cilat është vendosur masa e sigurimit të pasurive. Vetëm në gjysmën e parë të këtij viti mbi 6.000 tatim pagues janë shtuar kësaj liste. Fondi Monetar Ndërkombëtar vlerëson se detyrimet e papaguara të bizneseve arrin në mbi 880 milion euro. Mbi 6.000 biznese janë shtuar gjatë gjysmës së parë të vitit listës së tatim paguesve debitor, për të cilët tatimet kanë nisur mbledhjen me forcë të borxhit. Në total, numri i debitorëve me masën e sigurimit mbi të gjitha pasuritë arrin në mbi 26.000. Stoku borxhit tatimor vlerësohet nga Fondi Monetar Ndërkombëtar se arriti në mbi 107 miliard lekë në fund të vitit të kaluar. Edhe pse në rënje nga viti 2017, vjet e re një shtim i ndjeshëm i borxhit të ri të krijuar gjatë 12 muajve të fundit. Këtu përfshihen të gjitha detyrimet, gjobat dhe kamatvonesat e mbi 137.000 bizneseve ndaj administratës tatimore. Pjesa më e madhe e këtyre sipërmarrjeve debitore janë të mbyllura apo jo aktive, çka vështirëson mbledhjen. FMN inkurajon ndryshime ligjore për të ulur këtë borxh të konsiderueshëm prej 880 milion eurosh, që do të mundsonin pagesën me këste, si dhe do të fshinin borxhin e parekuperueshëm. Hamza bin Laden, djali i themeluesit të Al-Kaides Osama bin Laden, ka vdekur si pasojë e një sulmi error. Lajmi raportohet nga mediat amerikane që citojnë zyrtarë të inteligjencës. Vendi dhe data nuk dihen ende. Pentagoni nuk ka komentuar raportimet, por paralajmëron se do të japë një shpjegim së shpejti. 30 vjeçari publikoi së fundmi mesazhe audio dhe video në të cilat bënte thirrje për sulme terroriste në Shtetet e Bashkuara dhe vende të tjera. Në muajin shkurt të këtij viti, qeveria amerikane ofroi $1 milion për informacione që do të çonin në kapjen e tij. Hamza bin Laden shikohej si lider i mundshëm i organizatës terroriste Al-Qaeda. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosën sanksione ndaj ministrit të jashtëm iranian, Muhammad Javad Zarif. Njoftimi erdhi nga Departamenti i Thesarit me anë të një deklarate në websajtin zyrtar. Sanksionet u vendosën me arsyetimin se Zarif vepronte në emër të liderit suprem iranian, Ajtollah Khamenei. Për këtë masë ndëshkuese reagoi vetë ministri i jashtëm i Teheranit, i cili thekson se nuk ndihet as pak i shqetësuar pasi të gjithë pasurinë ka brenda vendit. Një koment për këtë pati edhe presidenti Hasan Rouhani. Shtetet e Bashkuara po sillen si fëmijë, pretendojnë se dëshirojnë bisedime pa parakushte dhe pastaj sanksionojnë ministrin tonë të jashtëm, u shpreh ai. Kandidatët presidencial demokrat sulmuan sërish ish-zëvendës presidentin amerikan Joe Biden në natën e dytë të debatit. Ai arriti të mbrojë mirë, por fituesi i mbrëmjes ishte Cory Booker, ndërsa Kamala Harris nuk përsëriti suksesin e raundit të parë. Ishte sërish një stër sulmi. Ish-zëvendës presidenti amerikan Joe Biden këtë radhë ja doli të mbrohej kundër 9 kandidatëve presidencial demokrat në ditën e dytë të debatit të organizuar nga CNN në Detroit. Megjithatë, fituesi i mbrëmjes ishte padyshim senatori nga New Jersey, Cory Booker. Ajo përplas me Biden për çështjen e emigracionit. Ajo që më irriton më shumë është se nëse zotëroni një doktoratur mund të vini në këtë vend. Kjo është ajo që republikanët dëshirojnë, pra të vendosin emigrantët kundër njëri tjetrit. Ne jemi një shtet emigrantësh, të gjithë ne. Disa erdhën këtu kundër dëshirës, ndërsa të tjerë erdhën për të ndryshuar rrënjësisht jetët e tyre, dhe kështu ndodhi. Biden pati një përplasje të fortë edhe me Kamala Harris, e cila triumfoi në raundin e parë, por këtë herë u rreshtua mes kandidatëve humbës. Debati mes tyre ishte për sistemin shëndetësor. Senatoria ka disa plane të ndryshme, por janë të realizueshme për 10 vite dhe kushtojnë $3 trilion. Ajo nuk mund ta mposhtë presidentin Trump me qëndrime të dyfishta për këtë plan. Duhet të mendoni se çfarë po thoni, duhet të reflektoni dhe mirë kuptoni që populli amerikan dëshiron qasje në sistemin e përkujdesjes shëndetësore dhe nuk duan që kostoja të jetë pengesë për këtë. 10 kandidatët u ballafaquan kryesisht edhe për padrejtësitë racore, ndryshimet klimatike si dhe drejtësinë. Se i përket presidentit Trump, të gjithë u dakordsuan në faktin që ai nuk duhet të shërbejë edhe për një mandat tjetër në drejtim të vendit. Kina kërcënon protestuesit e Hong Kongut me një video të stërvitjes së ushtrisë së saj.
Në pamjet filmike, trupat kineze shfaqin mënyra të ndryshme reagimi gjatë trazirave dhe protestave të dala jashtë kontrollit. Titulli i videos i thot të gjitha, stërvitje anti-rebelim. 3 minuta me imazhe, në të cilat ushtria kineze tregon në detaje si mund të menaxhohet një protestë urbane dal jashtë kontrollit, përfshirë përdorimin e mjeteve të armatosura. Ishte pikërisht garnizoni i vendosur në Hong Kong, që publikoi atë me rastin e 92 vjetorit të themelimit të ushtrisë popullore komuniste. Kjo vjen pikërisht ndërsa komandanti i saj në një dalje publike të pazakont deklaronte se dhuna është absolutisht e papranueshme dhe se trupat e tij ishin të gatshme të ruanin sovranitetin kinez. Një kërcënim më të qartë se kaq nuk mund të kishte ndaj manifestuesve të patrembur të ish kolonisë britanike që kërkojnë autonomi të plotë. Në pritje të një tjetër fundjavë me protesta, Kina tund shkopin përpara hundës së tyre. Për momentin qëllimi është vetëm ta tregoj forcën dhe jo ta përdorë atë. Pekini është i vetëdijshëm se ndërhyrja në qytet do ta çonte krizën në një nivel më të lartë, thënë ndryshe në një terren të paeksploruar më parë. Taktika aktuale e Kinës, por edhe autoriteteve të Hong Kongut është e thjeshtë të ndalojnë manifestimet, por me këtë sjellje vetëm sapo i hedhin benzin zjarrit, pasi në fundjavë jo vetëm qytetarët, por edhe funksionar publik do t'i bashkangjiten protestave. Ata nuk kërkojnë demokraci, por një hetim për sjelljen e qeverisë dhe policisë gjatë manifestimeve. Sot është e premte dhe gjithë vëmendja mbetet tek moti i fundjavës për plazh apo jona, e thot Tanja Porja. Përshëndetje Alba, përshëndetje shikues të A2-sine. Në fakt dita e sotme do të jetë me kushte shumë të favorshme të motit. Kemi kryesisht kthjellime dhe shumë pak vranësira këto në pjesën e dytë të ditës dhe kryesisht në veri, por edhe në zonat veri lindore. Megjithatë nuk priten rreshje gjatë ditës sotme. Ajo çfarë vlen të theksojë është dita e shtunë, e cila do të ketë gjatë pjesës së parë në orët e para të mëngjesit do të ketë vranësira të fuqishme në veri perëndim, duke rrezikuar nga rrebeshja afat shkurtra shiu edhe zonat bregdetare veri perëndimore dhe më pas zhvendose drejt zonave veri lindore. Shumë shpejt në orët e mëngjesit dhe paradis dhe në vijim gjithë territori shqiptar do të kthjellohet, megjithatë vonë në mbrëmjen e së shtunës kemi zhvillim të vranësirave lokale kryesisht në zonat lindore, duke sjell edhe shira të përkohshëm. Dita e diel do të vijë me mot të kthjellë dhe vranësira të lehta dhe kalimtare. Vlen të theksoj që temperaturat gjatë ditës së sotme do të luhaten nga 28-29 maksimumi i orëve të mesditës së sotme në zonat malore deri në 33 apo 34 gradë Celsius, maksimumi këto në ulëtërësirën perëndimore dhe në zonat bregdetare. E shtuna dhe e diela sjellin një rënje të lehtë temperatura kryesisht gjatë mesditës, por jo në orët e mëngjesit. Presim që të kemi një freskim të motit me të paktën 2-3 gradë gjatë orëve të mesditës dhe kjo më e ndjeshme gjatë ditës së diel. Edhe era do të jetë problematike her pas here sot në zonat bregdetare sot, por edhe të dielën dhe më problematike paraqitet dita e shtunë kryesisht nga mesdita rreth orës 12 drekës dhe në vijim deri vonë në mbrëmje, pritet që era të jetë problematike në zonat bregdetare dhe kryesisht në det të hapur. Ky është informacioni për këtë fundjavë. Tanja, faleminderit për informacionet që solle edhe këtë mëngjes në A2-sinen. Të nderuar shikues, ne rishojmë edhe një herë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan I shtetit konfirmoi se kanë dëshmi për aktivitetin korruptiv të vangjushdakos. Matthew Palmer ju përgjigj zërit të Amerikës edhe nëse janë të shqetësuar se Rama mund të bëhet autokrat dhe a duan përsëritur zgjedhjet e 30 qershorit. Ilir Meta propozoi Recep Mejdanin si pasues të tij në presidencë, duke përsëritur edhe një herë thirrjen për Edi Ramën. Meta ftoi publikisht atë në një tryezë dialogu. Shtatori do të jetë shumë vonë, thaj. Ekzekutohet me breshëri plumbash në derën e banesës Feris Bardhi, shkak dyshohet aktiviteti I paligjshëm jashtë vendit I 40 vjeçarit. Persida Aslani braktis drejtimin e bibliotekës kombëtare pas 5 vitesh në detyrë. Rama emëron Piro Mishën në krye të këtij institucioni. Dwayne Johnson është aktori më I paguar në historinë e Hollywood. Sipas revistës Forbes, vetëm për muajt e parë të 2019-s, The Rock ka siguruar $90 milion fitime. Partizani barazoi 1-1 në fushën e Sheriff Tiraspol, por paraqitja e mirë dhe kontestimet për golin e kundërshtarëve nuk mjaftuan. Kampionët e Shqipërisë japin lamtumirën Europa League me pengun se meritonin më shumë.
Kjo ishte e gjitha për ditarin e mëngjesit, unë ju falenderoj që në ndoshët bashkëndajemi këtu dhe ritakohemi në orën 13. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.